Fragment nga kënga 5. Kështu, nga rrethi i parë me serësisë në të dytin rash, këtu honi ngushtohet, por dhimbjet rriten, ndisin me kuiz. Ati minosi i zi hungëron, tërbohet, te praku shurton fajet një nga një, gjikon, dënon, sa her me bish qarkohet. Kundo një shpirt i keq i del kashi, vetë tiu, a i qka në zemër njës me nxjerë, edhe gjykatësi me mkatët di, peshon ku duhet flak a i shpirt i bjerë. Bishtin për tur pe lidh aq herë, sa të ketë tërmënd me zbrit, të rathët posh në ferë. Gjithmon, për para ti gjenmija vetë, qdo shpirt, bas radhë shko në gjykatore, flet e dhe gjonë, thik fjalet të atë pjetë. Në këngën 5, Dante dhe Virgjili tani zbresin në rrethin e dytë të ferit, me madhësi më të vogël se rrethi i parë, por me pesh më të madhe në ndëshkim. Ata shohin për binçin Minos, i cili qëndron përpara një vargu të pafund mëkatarësh. Këta shpirtra i rrëfejnë mëkatet Minosit, i cili pastaj e mbështjell bishën e tij të madh rreth vetes disa herë, duke treguar numrin e rrethit në të cilin duhet të shkojë shpirti. Minosi e njeh Danten si një shpirt të gjallë dhe e paralajmëron atë të mos hyjë. Virgjili i thot Minosit se Dante lejohet nga Zoti të hyjë dhe dy poetët kalojnë. Dante dhe Virgjili kalojnë në një vend të errët, në të cilin shirat e rëmbyeshëm bien pa pushim dhe glasët e errës çajnë ajrin. Shpirtrat e mallkuar në këtë rreth vërtiten në errë, përfshihen të pafuqishëm në ajrin e stuhishëm. Dante mëson se ata që ndryshkohen në këtë mënyrë janë njerëz që lejuan dëshirën e tyre të kapërcejnë arsyen. Dante më njëherë ndjen simpati për këto shpirtra, sepse në thelb ata janë të mallkuar nga dashuria. Dante i kërkon Virgjilit të identifikojë disa nga shpirtrat. Virgjili i tregon Dantes emrat të famshëm në të rreth, duke përfshirë Kleopatrën, Helenën, Parisin dhe mbi 1000 të tjerë. Me lejen e Virgjilit, ai uthërret shpirtrave për të parë nëse do të flasin me të dhe do t'i tregojnë historinë e tyre. Një grua, Francesca, kupton që Dante është një shpirt i gjallë dhe i përgjigjet atij. Ajo i tregon se si dashuria ishte mëkati i saj. E lidhur në martesë me një burrë të vjetër dhe të deformuar, ajo dashurua me Paolo di Rimini, vllai vogël i burrit të saj. Burri i Francescës kuptoi shpejt shkelin e tyre dhe vrau të dashuruarit e rinj. Tani, Paolo dhe Francesca janë të dënuar të kalojnë përjetësinë së bashku. Kapërcyer me keqardhje, Dantes i bie përsëri të fikët. Rrethi i dytë është fillimi i vërtet i ferrit, dhe është gjithashtu vendi ku fillojnë dëshkimet e vërteta. Minos, mbreti mitologjik i Kretës, ulet në gjykimin e shpirtrave të mallkuar. Rrethi i dytë është rrethi i dëshirës. Mëkatarët hidhen dhe vërtiten nga errërat, pasi në jetë i përfshiu dëshira dhe pasioni. Minos, si kudistarët e tjerë të ferrit, nuk dëshiron ta pranoj Danten, një qinje e gjallë akoma e aftë shpengohet, por Virgjili e detyron atë t'i lejojë të kalojnë. Dante shef Paolo dhe Francescën dhe i thërret pranë tij në emër të dashurisë. Francesca tregon historinë e tyre, Paolo vetëm mund të qaj. Francesca është e pasionuar, e aftë të mëkatoj dhe fajtore për mëkatin. Por ajo përfaqëson një grua, shqetësimi vetëm i së cilës është burri që do, jo shpirti i saj i pavdekshëm. Ajo i gjeti lumturinë e saj të vetme dhe tani mirimin e saj në dashurinë e Paolo. Dashuria është e parajsa e saj, tani është ferri i saj. Në ferr, mëkatarët i ruajnë të gjithë ato cilësi për të cilat u mallkuan dhe ata mbeten të njëjtë gjatë gjithë përjetësisë. Domethënë, shpirti përshkruhet në ferr me karakteristikat e sakta që e dënuan atë në rast të parë. Si pasoj, pasi Francesca e donte Paolo në botën njerëzore, gjatë gjithë përjetësisë ajo do ta dojë në ferr. Pra, të dashuruarit janë të mallkuar, sepse nuk do të ndryshojnë dhe ata kur nuk të pushojnë se dashuruari, nuk mund të shpengohen. Kjo këngë ilustrojnë qartë ndryshimin në dy personat, Dante Pellegrini dhe Dante Poeti. Dante Pellegrini qanë dhe vuan me ata që po vuajnë dënimin e tyre. Ai reagon dhe i dashurisë së Francescës për Paolo, tradhtisë së saj të mërshme, ndëshkimit të saj aq fort sa që i bie të fikët.
Megjithatë, është Dante poeti që e futi në ferë.